Veshja e kitumën e Trixës në videoklipin e ri kushton mbi 1000 euro. Për video të tjera të ngjashme, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Këngëtare e njohur shqiptare Beatrix Ramosaj, të martën, solli këngën e re më shumë se ti. Verdi në bashkëpunim me DJ Geek, prej ky i punuar nga artisti Vic Popa. Kënga i dedikohet të rësish ishte dashurit të saj, aktorit nga Flora, Donald Veshaj, me të cilën u njohë dhe kryo një lidhje në Big Brother VIP, por që undan me njëherë pas spektaklit. Në klip për post tekstit, u komentua dhe dukja e veçantë e ketumën e artistes 27 vjeçare. Kjo paraqitje e Trixës në total kushton 1.093 euro, ku kostumi ka vlerë në 529 eurove, maska në fytyrë kushton 277 euro dhe doreza 267 euro. Kënga ndryshe u prit mirë dhe për vetëm 2 ditë e kaluar shifrën e 800.000 klikimeve në YouTube.